Përshëndetje të gjithëve, pas disa ditëve pause nga postimi videove në kanal, u riktheva me një video që do të jetë në ndihmë të gjithë përdoruesve të teknologjisë dhe sidomos të kolegëve të mi mësues që merren me hartimin e testeve bëhetësorëve dhe do flasim pak për mënyrën se si neve të krijojmë një test, kjo do të jetë tematika për sot, në Google Forms, duke qenë se shumë prej nesh sigurisht e kanë përdorur këtë aplikacion, por do doja të shpjegoja hap pas hapi mënyrën e krijimit të një testi apo një pyetësori në Google Forms. Pa më burko, do të fillojmë me mënyrën se si neve mundemi të krijojmë një test në rastin e mësimeve apo në rastin e pyetësorëve nga Google Forms. Atëherë shënojmë Google Forms. Klikojmë të Google Forms Free Online Survey for Personal Use. Dhe në momentin që hapet do të klikojmë të Go to Google Forms. Pasi hapet pamja që do në shfaqet edhe në ekran në këtë moment, janë dy seksione, bari seksioni Template Gallery dhe seksioni Recent Forms. Të Recent Forms atë do hapja një nga testet që kam në proces për të krijuar dhe mënyrën se si kam organizuar, duke nisur që nga theme që unë kam marrë këtë pjesën, se më pëlqejnë shumë të detajet dhe neve mund të vendosim pikërisht te ky seksioni këtu, ja tek e kemi, po të klikon, të zgjedhim domethënë. Por kjo është pika më pak e rëndësishme, domethënë mund të lihet edhe pa theme. Mënyra e hartimit do të jetë në formatin e tillë që ka pyetje përgjigje, përgjigjet do jenë formateve alternativ, përgjigje të shkurtra, përgjigje të shkurtra, alternativa përsëri, më shumë se sa një përgjigje saktë dhe long answer text përgjigje të gjata. Si mund të realizojmë në këtë? Atëherë do rikthehemi edhe një herë në faqen kryesore dhe do zgjedhim template-in. Te Template Gallery klikon. Ok, dhe zgjedhim Education, sepse kemi alternativa, nëse mund të provoni të shikoni edhe këto template, për të sugjeroj Blankuitin. Klikojmë të Blankuit. Blankuitin e keni të integruar dhe në klasat e Google Classroom. Ja të kemi në seksionin e Blankuit, që do na shfaqet këtu, po themi, po vend test sezoni 2 ose janar mars po bëj mars të question i par po themi emri mbi emri dhe alternativa që do jetë short answer pra përgjigje shkurtër. Duhet të ndaloj pak të ky seksioni këtu. Ky paneli këtu thot answer key, neve si hartues të pyetësorëve për të testeve do japim dhe përgjigjen. Në mënyrë që nëse se sapo të bëj submit formës, ta marri vlerësimin dhe përgjigjen me njëherë. Pra mos të presi vlerësimin nga ana jon, po ta marri përgjigjen aty. Dhe neve përgjigjet do na vinë në një Excel, në një worksheet Excel dhe i kemi gati, pra nuk kemi nevojë pse të lodhemi. Për të harxhuar kohë për të vlerësuar, duke qenë se fëmia e merr vlerësimin më njëherë, po mbyll bën submit forms. Në këtë rast do të bëjmë required, ku po klikuam për required, do thotë që kjo fush është e detyrueshme. Tani më pushtoj një pyetje tjetër. Edhe po them për është gjatë më lë. Shojmë me kujtes pak të seksionin këtu. Klikojmë. Short answer, përgjigje shkurtër. Paragraf është ku përgjigja duhet jetë me e gjatë. Për shembull, letërsia zakonisht i përdor këtë paragrafët. Unë në këtë rast do të zgjedh multiple choice, sepse kam i pyetje me alternativa. Checkboxes është kur më shumë se një pyetje është saktë, kur kemi një menu, por më të përdorurat janë këto katër të parat. Pra, short answer, paragraph, multiple choice dhe checkboxes. Plotësojmë.
Kaci plotësoj tre pyetësorë, do jap the answer key përgjigjen. Atëherë klikoj dhe them përgjigja është gjuhë skriptuese. Dhe këtu përcaktoj pikëzimin që unë do t'i vendos 5 pikë kësaj pyetje dhe them done. Dakord? Kalojmë tek krijojmë pyetjen tjetër. Për të krijuar pyetje, klikojmë të kjo ikona plus. Për të importuar pyetje, do klikojmë të kjo ikona import question. Për të bërë një seksion të ri me titull dhe description për shkrim në test, do klikojmë të ikona add title and description. Për të vendosur një imazh në test, kemi opcionin image. Ky paneli mjeteve këtu shfaqet automatikisht, sa po neve klikojmë tek pyetja e re. Nëse duam të vendosim një video këtu dhe nëse duam të krijojmë një seksion tjetër, e kemi këtë pjesën këtu. Për shembull, nëse duam bëjmë një pyetësor për shkak të lidhje e zënë drejtoria e shkollës, do të bëjmë një pyetësor edhe nxënësve dhe mësuesve dhe i ka të ndarë seksionet. Kur seksioni nxënësit, kur seksioni i mësuesit. Është shumë praktik Google Forms në fakt për të bërë të tilla anketime, testime, është mjaft program i mirë veçanërisht në kushtet në të cilat ndodhemi. Vazhdojmë me pyetjen tjetër, klikojmë add question. Dhe shkoj këtu dhe plotësoj pyetjen tjetër. Atëherë pyetja është shkruar një kod notë më lojë që ai fshon 22 paragraf, në këtë rast dua një përgjigje pak më të gjatë dhe do të zgjedh paragraph answer. Mund të jap answer key, por këtu është pak me problem kjo answer key, pasi nxënësit e shkruajnë një gjuhë programuese. Zakonisht, përgjigjet ose mund ta lëm fakt me alternative. Dhe po e bëj required, që është fush e domosdoshmërisht, pra duhet ta plotësoj patjetër, ndryshe nuk mbyllet forma. Është shumë e rëndësishme të klikoni të aktivizoni required, sepse nëse neve nuk e aktivizojmë dhe nxënësi janë në shkalon pyetjen, atëherë ai nuk mundet ta nuk mbyllet forma. Juve do shtrohet pyetja, po mirë, nëse nxënësi nuk di dhe do ta lërbosh, të marrë 0 pikë. Jo, nuk duhet. Duhet po të japi një përgjigje të gabuar, ta marrë dhe ai përgjigjen në vend kur ti bëj submit forms, që mos ketë më problematika me mësuesin, për shkak mos të ketë probleme të tipit jo unë zgjidha testin, jo mora pikët, jo s'mora pikët, gjëra të kësaj natyre. Prandaj do t'ju sugjeroja që ta lini gjithmonë aktive. Megjithatë, nëse nuk të shëroni, e të aktivizoni. Unë në këtë rast po e lëj inaktive, më që është një përgjigje gjatë që do jap nxënësit të përshënoj një pyetje tjetër me alternativa. Okej. Okay. Atëherë, TSS është script stilizues funksion apo të dyja për gjenerat, për sërje, pika e parë. Answer key, klikoj këtu, vendos 5 point, 5 pik, dhe mbarova. Okej. Okay. Tani, do mbarova gjithë tekstin, supozoj që kam bërë shumë pyetje, do i them send. Për të bërë një provë do dërgoj emailin tim. Atëherë, në momentin që ne zgjedhim send, mund t'ua dërgojmë në Facebook, në Twitter, mund t'ua kopjojmë si link për t'a dërguar në media sociale. Unë do t'a dërgoj në email dhe do t'a dërgoj të emailin për provën momentit. I them include form in email dhe klikoj send. Okej, okay. Tani do t'hap emailin. Ja dhe ke kemi, klikoj. Mundam, okej, okay. Po përdi njërë back, më falë se më kërkova dhe është kërkesin që të më dërgoj edhe forma direct. Do klikoj këtu Google Forms. Troubles. Okej, okay, këtu jemi në rregull. Atëherë, po shënoj premiera. Po bëj një gabim, përgjigjen gabim, edhe po bëj gabim. Mirë sa këtu po bëj të saktë, i them submit. Pranxhasi apo përdoruesi. View score. Tani të kontrolloj cilat ka bërë të sakta apo jo. Dhe shohim. Atëherë, pra, në këtë moment, nxënësi e ka të qartë se çfarë
vlerësimi, ka marrë duke bërë plotësimin, duke parë pikët që ka marrë të ditë. Dhe duke kontroluar ku i ka gabimet. I ja të kjeme. Në regull, neve këtu e lam jo required, prandaj e ka anashkaluar. Sigurisht, mësuesit kjo do të shkoj në një sheet Excel-i, pra në një faqe Excel-i, gjithë databaza e përgjigjeve nga ana e nxënësve. Dhe po të futemi të adresa e onë, në temi responsën, ja ku e kemi një, sepse i kam plotësuar, unë do më thëmë, urdhëro. I kemi fantastike këtu. Ma dje dhe me statistika, po për të parë zërin e klasës, është bërë vetëm një, ka marrë kaq pik nga 5 pik të mundshmet, ja të ke kemi, këtu ka bërë gabimet, apo ku ka qënë sakt, dhe përgjigjet. Besoj që ky tutorial ka qënë shumë, jam përpjekur t'jem shumë e qartë dhe t'u kem dëmuar sa dhe pak. Kolegëve dhe gjithë përdoruesve të formateve quiz apo pyetësor. Faleminderit dhe ju lutem mos harroni të bëni subscribe dhe të ndiqni videot sepse këto kohë të fundit i keni lënë një çik pas dore. Shihemi së shpejti sepse kjo javë do të jetë shumë e ngarkuar. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tim. Dhe më shkruani për çdo paqartësi apo nëse keni një nevojë në adresën time të emailit, namergres@gmail.com. Bye bye.